Atëherë, sot kemi mysafir nga Gjermania edhe nga Franca. Nga Gjermania dhe nga Franca, diaspora bashkuar, kështu vëlla. Kështu funksionon në vetëm Fol Shqip Show. Atëherë, mysafiri i parë person do është një njeri, një djalë shumë interesant. Një djalë zviceran, jo, më falë, francez. Francez. 100.000% francez, i cili sonte ka zgjedhur të jetë në Fol Shqip Show, por edhe ne kemi zgjedhur të aftojmë me kënaqësi më të madhe. Ai është francez total, por flet gjuhën shqipe shumë mirë. Që mësojnë shqip dhe kanë diçka me shqiptarin, ne i ftojmë gjithmonë me kënaqësi më të madhe, pavarësisht çka ka sipër. Ftojmë sonte në Fol Shqip Show Tomos, Noel. Tomos Noel. Mirë se erdhën në Fol Shqip Show. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit që më keni ftuar. Edhe herë. Faleminderit që më keni ftuar. Që të kena ftuar, faleminderit. Edhe na faleminderit që na ke ardhur. Faleminderit. Apo ni është rahat? Mirë. Çeto mobilje, na e ka pru mobil Arda nga Maqedonia. Sot na e ka pru dhe jashtë këtu mrapa, ja shikoni dhe jashtë. Shri sa mirë, edhe njëhet Robi, aqë mirë njëhet Robi në këto fotele që mi ka sillë argjente kupa nga struga Maqedonisë, sa nuk ka. Kështu që mos harroni shqiptarë për mundësinë rehat procesni të Mobil Arda, sepse vërtet ja vlen. I mirë dhe ekspres, faleminderit. Tomos, ti e ke mësu gjuhën shqipe? Po. Pse ke vendosë me mësu këtë gjuhë? Vëllon, si kur i kam para 12 vjetë, i kam pas një milionim i shoshnimi shqiptarë, si kur i kam pas 12 vjetë. Jo marrë me një klasë me shqiptarë, me milionë, në Fransë, po, jam në Fransë, po. A ka shumë shqiptarë atje? Po, po, jam shef atin. Po. Ja, e kam njësë me falë normale. Për e fëllim se kam menu me falë shqip, vesh me maru lillë e shoshnia, vlerë e shoshnia, që shosht, a kam mundësi me bëna kësa në rëndësi. E tani me koha, onë e kam njësë me interesu një fjallë, dy fjallë, e lejëm. E ta shpedin shumë mirë me folë, dhe ne kemë su shumë mirë. Oni kemë su, se mas përre që më interesu. Ve me kohë e kemë njësë me fjallë, 2 fjallë, 3 fjallë e me kohë. Për sa kohë, 12 vjetë, për 12 vjetë e kemë su? Jo, vesh në vjetë e gjusë e kemë njësë me mësu mirë, me fjallor, me tekst, me seljar, me krejt, me fillon, me krejt. Sa mirë. Dhe më thanë shokt, edhe shokt ta kanë mësu gjuhen. Po. Po, vazhdoj, vazhdoj, ishe të thonë diqka? Po, vesh pun me fol pak ma shumë sakt, se e kam njës me fol vetën me analizu situatë, sepse se kur të njës me bo debat me familjen, që se ki, që se pomenat me përkëthej fjole, për shdo sanë, e për qatat se e kam njës me analizu vetën, a që shosh me kontekst, a me krejt. Shumë mirë përdej me fol, bravo. Ja vlen një dorë të kite. Ka që në momentin e parë, para se mu bo me shqiptarë, para se nuk ke pas shoshnim, fillim. Para kërë kështë në 12 veqarë? Jo, kur se ka mendu para se 12 veqarë me bo shoshnimi shqiptarë? Se ke mendu, pëse se ke mendu? Qëra opinioni ke pas për para? Jo, në kështë një pytë me shqiptarë, se asë në kryte në ta me ka mendu, asë e bo shoshnimi shqiptarë, se s'kam... Kër e kam bo me njës shoshnija, se kam këshull originë, vesh njëre që shoshtë. Okej. E tani kur ja ki njës me bosh është një me shqiptarë, a ke pas në i para gjykim prej familjes, prej vlazënë, prej nonës, prej babës me të fanë, hej, mësërë me shqiptarë, se si janë të mira, diqka? A, jo, se onë e kam shamër matë mirë në botë për vetë, për falë, për flasë mas pare, se më kam mirëprit shumë mirësi në gjore vetë. Se nonën aty në evë, se janë 4 djemë për që ta. Shok të tu, janë 4 djemë, nonën e ty në dënë si nonën tënde. Po, si gjore vetë jam. Si djali saj jeti për nonën e saj? Po dhe. Oke, edhe ti e dënë si nonën, a bo? Po. I duar të rëkitja dhe pikap. Qëka të ka pëlqyu më shumë të shëshnia jo dhe shqiptare? Qëka të ka pëlqyu më shumë? Që thëmë mirë shqipë, krenari, vlerë e shoshni me respekt, edhe me... Së mojë me të spjegu, adin se kultim po rritë, adin ose me najtë, adin po të respektuar, po të milëprit, po të folë mirë si... Pa, a nuk ndodhë dhe në tjera të botës me të mikëprit që ashtu edhe me të folë mirë si e mirë, a vesh shqiptarë, që është ashtu? Shtu ma gjej pak diferencen, po kam qef me gjejtë. A bënë në thirë të umë, masi e ki Thomasat, a bënë në thirë të umë? Tom, qka ka diferencë mes mikëpritjes shqiptarëve dhe mikëpritjes francezëve, ose të zviceranëve, ose të anglezëve, ku dihun? Ba, onë tash për mojë me bo dalim me shqiptarë dhe me francezë, se kur... Ani, me të francezë, okej. Ani, kur të prejnë në francezë, po të mirë pritë mirë, që shqia e mirë, amon, nuk di që... Maftoft, ha? Jo, maftoft, po, pak maftoft, edhe... Kulturë nuk është e njëjtë. Kulturës është e njëjtë, ha? Se në Fransa, kena pos kulturë para 20 vjetë si juve.
50 vjet, me kanë arritur me shumë origjinë e jena porzi me shumë kulturë, por çata jena pak porzi për kulturë e kulinjomin në familjen e shqiptar. E kam shumë me çfarë sapo më gjithë fjalë mira, me ka herë dhe frangjisht. Me lidhje me mentalitetin e mia me aty në. Po, domethënë ke shumë me lidhje mentalitetin ton, kulturën ton dhe me familjen e shqiptare. Si prej kur jam komandë vogël e kam pasur mentalitet të tjera si francez. Ki pasni? Mentalitet. Mentalitet tjetër si francez. Edhe kur kam nis me bolilë me shqiptare kam e ke ndrumën realizu, e kam mentalitet sjone e porçate kam afro më shumë kulturë traditë e kam nis me mësu traditë. Jo më mësu më më interesu. Tash më fal, a e ke ndru kulturën në traditën franceze me shqiptaren? Jo, më ndru jo, vetëm më interesu më shumë. Më interesu më shumë. Ja. Okej. Okay. Tash familja jote. Mm. A nona jote? Po. A e don Noelin një lloj sikur nona e shokëve tu apo pak thot djali jam kujdes bla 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 çu shekra. Jo, se nona nuk nona, se kur se para se më bën diçka po kush për vetë se djali jam kujdes, spenjat këta djem, veshamon nëse të jemi me këta. Vazhdo. Ty, po vazhdo. E tani kanë më bë me pas besim por ata. E ka mas pore ka pas besim, e apet ka besim për mua. Mm-hmm. Por çata. A e kanë herë në Kosovë, në Shqipni? Shqipni se kam pas vakt me shku, mm-hmm. jem shku dy herë në Kosovë, po? Vesh kur të jenë në Kosovë, adin me familjen, s'kena darko, adin por me bo, se këtë familjen më kaftu, me po? Hangëra, me pichaja, me... Qështu ka dukë për herë të parë kërë e ka në Kosovë? U më ka mirë prit shumë mirë, po? Me respekt. A e manë men qështë ka mirë prit? U më ka mirë prit me më knaqën, okay. o që ditë. Ok, vesh pak, ta bëjmë i provë, Tom. Mm-hmm. Ta që, na supozojmë që ti Kosovar. Mm. E unë e Marashi jena francez. Po. Tash unë e Marashi jena Toma. E ti e... E të të në të kërëzut që shumë kam i pritë si... Tash ti na prit neve. Ti na prit neve që është kanë pritë në Kosovë ty. Tash unë e Marashi jena prej France, e ti e Kosovori. Ane, e të ti tash... Tash unë i fej bide erës. Pam pam edhe po vidë shpia jote. Pam pam! Përshu përshu? Ane kësha? Përshu përshu? A i mirë? Mirë, falenderit. Mirë, po të cak dure. Si e? Mirë, që ki familje. Mirë, falenderit. Ani se mrena. Falenderit për pritjen. E kam edhe shok me veti. Pam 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 pam. Fal. Mos ma lej arsener. Po, më fal, a kam se po më si po po situat si kam në grua, den. A kam si çeti sok? Si po po situat. Po, ti grua fal me grunti, po. Pa, mos si me çeti sok. Po, okay. Ka dhënë çeti një kafë çaj. I thoj ti grua se ma çit një çaj mua, po. E un pe pi çaj në grua, kuptë. Se ju shajë një, a je lova, a je mira. Hajde, edhe mrena. Faleminderit. Ulo. A je rola, që ki familjen, a po e të mund? A je mirë, që shë a je mirë? A je mirë? E adhe, onë e kam një histori, po që se situatë, se kënë jo më shku në qëtërhala në Kosovë, jo më shku në të mirë gjatë tynëvë. E adhe, kënë jo më hinë të dorë, të dera më falë, se e kam posë në gjyshja, dhe më ka në ndonë, më ka thonë që shë a je mirë, a me dita, a je rola, mirë, mirë, e tani, kënë më orda, a petë në salën. A petë më ka në ndonë. E më shodë ditë, adhe, e tani i kam thonë shoke mi, shoke jam falë, më falë o burë, mos e prekë se po më doket, gjysha ju ti, ka i zahimër, se dy herë më kam i plisë. Më duke ti ke thonë që a ki pyta shokun, apo si ka hik menja gjysha, dhe më thonë, e ka kap skleroza, po harron? Po jo, ka i zahimër më doket, a i zahimër din që është maradji, a i zahimër... Po që po harron? Po. Edhe ka arme të dhëndurën prapë? Ashtë në traditë. Ti ke mëndu që ashtu, po ne, ashtë traditë e një pjesë të shqiptarisë, pra të më thonë, pjesa e Ana Morave se kanë... O arru, atën me vakt. E vërtet, pjesa anej. Veç mirë nga ka pritë, edhe pjerë. Ja, shumë mirë, bravo. Qëtë qajnë? Qaj Monoko! Në voshtëri, maspore, se që tu qytetë po vinë nga shokët e mirë. Po. Më falë. Mitrovic, Prishtin, Obelic, edhe Frezaj. Ku t'ka pëlqim më shumë? Në voshtëri. Në voshtëri, ja? Pse qa pa në i gjohë në voshtëri se më kanë korë, më gjenë keqë? Pse se... Pse po në talitetë që... Jo ka të nërë, a mon... Këse kanë jo, se kanë jetën e letë, po menën e me... E letë, a denë se... Spo më një pytë, një qënë pytë në kryu, ta po jetën... Ma thjesht. Qish po ndje me jetu? A, janë të lirëshëm, pra, jetojnë qartë të që shëndinë? Nuk është në jetë e shtirë, se po hanë, po fletë, po punën, po punën, se... Okej, të shpia shokëve këtu në Francë, sa herë shkonë më nejtë të vizitë? Zdo ditë, kur i kam njësë me shku, para 12 vjetë,
e kam nisë me shku ka dole, me po me më prezentu, a me jap respekt mas pole, por me kazu që shumë, edhe normal, se familjen e Shqiptor nuk janë sina, dhe me mirëprit njerëz e njashtë, që shto kalaj. E kam fitu besim, respekt, e apet. A ki mësu me hangë lakna me mish? O, po. Pasol me mish tërt? Po, kretë bukën e Kosovë e kam hangë. E fshin? E fshin? A, po. Okej. Okay. Unë kom lezu që ja kënë gjitë emnin, vetë ja kënë gjitë emnin Adem, ashtë? Po, e vërtet. Pse kënë gjitë emnin Adem, Tom? Prej Tom në Adem? Adem, sëpse emnin për përqen, edhe për me... Por me inë ma shumë kulturit Kosovës e kam duhet me ndrujë amen, sepse se asë njëmë po mëjtë me këptu Toma Noel, pëse kjo është parile, që kjo franqezë, me ftyra, turka, shqiptora, din me Fol Shqip, e nuk është shqiptore, është parile. E por me... Për mi u përshtat? Po, ma mirë e kam ndrujë amen, me Edem, adem si Adem Jashore. Po, si Adem Jashore. Po. Bravo, respekt. E tash, a prezentuash Adem, a prezentuash Tom? Vareta, është në burë, është në qikë. E me konë qikë, që e thua? E, ku je, Tom, ku je? Ja është tash po thiri Tom, jo, Adem. Me konë burë, i thua Adem, a Tom? Jo, me burë, Tom. E me qika? Qika, nëse qika shqiptore, po. Adem. E pëse ashtu? Se nëse për thonë, unë jam Toma, e unë dhimi Fol Shqip, po. Nuk jam shqiptar, a është vjenë në sali... Jo, ka Tom, shqiptar sa dush, emra Tom, po. Po, unë se kurse e kam një në Kosova, në emën... Ja, ka sa dush, Tom. Për të thonë, ma tem, ma me emër, Tom Gashi është avokati më i furtë në Kosovë, Tom Gashi është anvalt, avokat. Ani. Ka shumë Toma në Kosovë, në fakt. Ja, i tash, po më i me thonë Tom, hajtë. E, po, tash të po thonë, apo, kur prezentuash dikun, da si Adem, apo si Toma? Toma? Po. E, po emin Adem e ke marrë për respekt, veshë, si... Po, po, për qef, për respekt, e repol 2-3 sani qetërën. Qa 2-3 sani tjerë? Se, tash se, e kom thymë fe, e për qataj kom dru amen për fe, nuk është për një, për një formë e njërës, veshë. Do po thonë, e ke ndru fe? Po, e kom dru fe, e më këthy, as... muzulmana, e për qëta kam ndru amen. Do më thonë, Tom, ti e ki ndru dhe fen katolike? Po, në katolike më muzulmana. Je po musliman? Po. E për qëta kam ndru amen. Edhe ki ndru dhe amen? Edhe ki vendos amen Adem Jashari. Po. Edhe ki gjithë herojnë tonë shqiptar Adem Jasharin si amen. Po. E, tashi, që është të mushmenja me ndru fen Adem? Adem Babadem. Po, Adem Babadem. Jo, se... U knasht betim të tova, qatë, që që kesh, ftyra i kesh betim të tovas. Si të mushmenja Adem për me ndru fejnë nga katolik musliman? Për qëfar arsye, a ka arsye? Adem se, se kur i kam një histori në fejnë, se kë Ademe o shku mas pore në token, adem në botë. E por që ata Adem se... Adami? Adam. Adami dhe Eva? Po. Okej. Okay. Por që ata i kam zgjil, por Adem, por Adam e Eva, e le por Adem Jashore. Okej, okay, ta që ti, e ke këthy fejnë në gjami, apo e ke këthy i këshu prej vetës, qysh? Në privat. Privat? Po, në shpe. Në kom, qysh ke mujtë me këthy në shpe? E kom po, para shokin jam, edhe e kom po, si kjo është muzulman, e kom dhejtë në fej, me bo, me këthy me zemër. Kur ti bo menon me zemër në fej, o bo, ti mund ish me bo muzulman para, që e thujë, në si ndorës, ma që kë... Konstatarë që thunë Shqip mirë, adin me... Por me provu. Okej. Okay. Por që ata e kam bo në privat. E tani më shku në gjami, por me bo sin oficira, adin por me post ma shumë informacion. Adin dua, adin dovët, adin të gjona me i fol, me falë zotit këshu në... Po, amon se... Po ju kartë të drejtë se apet kur po më fale pe bën me... Me zonin, adin... Me zonin, kur e fale zonin. Po me mësu, ma shumë, edhe ma mirë. Edhe për bën dua, një di me bo dua, mon, nuk është një vanë për me bo dua, mon, një di me bo. Ok, di me bo. Po. Familia jote, si e ka prit këtë reagim të ndin? Por fe? Po. Mas por e vëllon se, zdo me farkesh për familjen, se, u kam shkën zemër, se familjen e jame nuk është muzulmanë. Edhe e ka pranu, se për po... Qa janë ateist? Jo, nuk është ateist, o krisht. Familja janë katolik? Po, katolik, po. Po qësh e kanë prit, pra, momentin të kur u bonë muslimanë, si e kanë prit? A jenë kanë tolerant, po. A kanë prit mirë, a kanë prit keqë, shatë kanë vonë? Po, mirë, kanë planu mirë, si gjërë jam, a ke zgjirë, të borë atë njësot, da,
te ki vendos, hajnë, anë mirë. Të kanë respektu? Po, sepse se e kam dalë në shpe, jom kom banes e vetë, banes e temije, e kom bo jetaj jam, e kom njës me bo jetaj jam para se me bo. Okej, okay. Qëfa mendimi ki për tolerancën fetare që e kemi na në Shqiptari? Se për neve për shembull s'ka dallim ash. Jo, për neve nuk ka rëndësia e muslimane e katolik, për neve nëse si jeniri nuk vlen tëna. Po, shqiptarët ne e kemi mas pari shqiptarizmin, pastaj vin këto fetë, se fe ka sa dush, Zot është vetëm një. E vërtet se E vërtet, e kam konstatuar kur jam shku në familjen aty në Ev, edhe në Kosovë. Mm-hmm. Spekshyl në kulturë, fe, origjinë, pekshyl njerëz. Mm-hmm. Njerë e qyshje ti. Bravo. Nësi ti po respektoj, po të respektojnë, po të atyre respekt. Bravo. Kanë respektu, do më thanë, edhe në Kosovë, gjithmonë. Po, krejt. Bravo. Interesant, hej. I duar tërkitje për... Thash, a do në me shku apet në Kosovë, në Shqipni njerë? Prej komunësimi në shku, një po shkoj. Po, Po, vesh, Shqipni, alis që jam shku, sepse s'kena dalë kohë, apedine, kur të je në vane, në Kosovë, se në Shqipni, këtë familjen pëtë. Adem, i martu, a do në mu martu? Po. Po, me... Ah, tash më besë i shollas për nga tradhëtën, e mergu në Shqiptare. E mergu i shollas gjenë, e gjonë një nuse me emin hovë. Do më thonë shqiptare do mu, me shqiptare do në mu martu. Do më thonë duhet pa tjetër mu kanë... Jo, vesh me shqiptare, se mentalitet e vrere, krete, san, po më përqenë adin. Po është besën, vesh me shqiptare po dënë? Po. Vesh me shqiptare? Po. A tja gjaj minun se mërë po është. A nëse të ke mundësi pse jo, vesh. Në qo se ka mundësi pse jo? Përime? Ne, këna një beqarë. Apo marëm në fjallë, besën një fjallë. Ta mojnë fjallë në që. Ne, blerët, hajde këtu, këna i beqarën në emision. Hajde blerët të të lutë në pak. Qërë e guda gjitha në usë, në lështu blerët. Ja, ku oke, apo pa në mu martu me blerët dhe në qërë ku ashtë. Ollë blerët që tu edhe u kry puna, apo i martojnë bashkë Ademin edhe blerëtën. O ne nuk s'po gjilë, më falë, s'po zgjilë kalaj, do të me nxej, do të me mësu, do të me para si me bu për hajë, do të me fërë me familjen, sot vlasë një ka. Bravo! Po ju ti, ja, vesh pa! Ta që, Adem, me qenë se ti, kërë që bo 99% shqiptarë, po ta apim në nuse dhe pëjavnojmë ka pakur në caj puna, Adem, u kry puna, ta shpe, bojmë për hajë, e ta apim qëtë nuse, atë pëlqenë qëke nuse. Mira është. Prej me? Po. A, po ta bojmë për hajët martuhni? E, ka dalë, se zdo me vendosë shpejt. Se? Ademse se famën, por jetën është si investim. Se te duhet me zgjellë mirë, sepse se nëse te po zgjellë keqë, po ta aprish jetën si pare. E le nëse te po zgjellë mirë, mujtë me ta që jetën si gjenetë. Okej, okay. Atë, ha, si gjenetë. E ta që, Blerda, ja prish jetën e që në gjenet njërin, kalëzëm. Ja, në gjenet e qërë. Hare, kalëzëm. A pranën u martu me ta? Po, edhe në vali rënë që po, se asë e të ardhë vojnë. Ba, baba jo të e po më pranën o? Pa, e po, si kështë po, ba. E, që ka? Po, baba, po, a vazhë. Hare, okej, kludëm. Bojmë një, se ta që jena të të martu, definitivë, Adem jena të të martu, edhe se stëm sot më dalë pa ta gjetin nuse. E zëmë që t'jenë kafe, kjo është shqiptare. Qështë që kishe propozu një femen, kalëzaj qëfar kriterë që lypë të kjo femen ti për me umartu me një femen? Hajtë. Folë me këta, nuk jenë në mision, jenë në shpi, jenë në kafe. Vesh se kur se kam taku një femen në Kosovë, dhe nëse kam shumë respekt. Ska lidhje, ta që nëse e takon, lypë qëfar kriterë që dhëtë me pas një femen për me konë nusja jote, që femenat në Kosovë t'a dinë. A, në jënë se që fjallë i mirë? Një, të një të jenë. A ki vlaznija? Po, dhe i kam. Po, a, ku janë? Po që punë ki me vlazni që a ki ti tash? Me ditë para se me vazhdo, se nëse jam shef dikën e po më kapë. A, me trajë, për siguri fizike, mos me trajë, ne ka. Okej, okay, vazhdo, më falë për ndërprejnë. Jo, ha, i gorë. Jeni në restorant, da ta dish, jeni në restorant. A, në restorant, ani. E, ale, që po pretë një burë për jetën? Më kon djali mirë, më kon Qëto se anë edhe më konë shqiptar. A po veç shqiptar po duma? Po shqiptar më konë të aman 100%. Po, s'ka mundësi me vazhdo, po më do kje se nuk jem shqiptar. Nuk je shqiptar. Jo, a po të vjen keq, a ki mundësi me vazhdo? Po më vjen shumë keq, a mu... Shqiptar më konë 100%. Jo, thuj e pranën, bler, pranën e tash këshu si qashtë. Pranën e lupi kriterit, lupi kriterit, kriterit lupi, ta shpar kriterit shkjet, lutëm. One, po me posë negru, one këm 2-3 kritera, besnik, edhe ftyrën, edhe din me kujdes e thmi, mas shumë e rëndësi, edhe për qëtëra aspekta,
do të më këqyn me kohë, atë. Alë. Okej. Ai kiçi të sajmë ja këqyr fëmijët edhe moralin, moralin fytyrën edhe besnike me kon, a? Ashtu e bën shqiptari. Hë? E tashi kjo po thot po I kam. Ë çka po pengon këtu mos më martu për shembull. Më pengoj jo se apet se fjalë vesh në fjalë. A ti do të më provoni herë? Po, se kallaj, kallaj më thon jo, jo, çfarë ti do të provoj ju? E tani më ta sill. Ja, ja, sot më provu, s'ka më provu, Tomos, na sot kena mysafir, nuk kena të kena ardhur vesh me propozu. Lerta, faleminderit, Lerta që lujte pak me Tomën, me Ademin. Adem, e ke vendosur 100% më martu me shqiptare? Po. Atëherë, vajza shqiptare, si ke Instagramin? S'komin, adem.mu 74 adem.mu, mu, që të më thë mu? Me u. Me u, po qa, me emri edhe po qa? Po është ne amen e gjys, bia amen e gjys në gjys amë emri? Shokitimi, po që ta apo është ne teknike mu, Mustafa? Jo, mu, Musa është adem, Musa, amen, Musa, Musa, emri Musa e kom mëllë gjys, bia amen, po me bo amen Instagram edhe mbi emrin? Po, e kam ezitu me Musa dhe me Krasniqe, si Krasniqe është bi amen, kon shumë në Kosovë dhe Shqipni, për që ta. Okej, okay, atëherë, adem.mu e gjoni në Instagram, vajza që dërim u mërtu? 74, se 74. Është në emen, në numre emen, në vane në Fransë Kuba, për përnaj. 74, dhe më thonë adem.mu 74, e gjeni një burë, vetëm kriteret me pas moralin, ftyren, respektin, besnikrin, me i këshyrë fëmin, normal shpinë me lëmet, me gllat, me trokullumet, në gjithë ashtu, po? Ne. E, kështu që, ma merë mendja që shumë kanë me shkrujt, Adem. Qka merë është ashtë, qa punon? Me qëfar aktivitetës kalon ditën, me qëfar punë e kalon ditën, qëfar biznesi bën? E kam dy puna, aman, e kam një biznes me kjerë, mm-hmm. është me ble, me shqit, pak me idis, me mekanik, e tani me shqit, mm-hmm. e po punojnë sekuritas. I kështu sigurim, sigurim do më thonë fizik? Sigurita së pak ju në dogaj tash, po pënoj lahat, atën me këshula apo vilë në i kësh, a këmë... Qështu atën me kamerën, a në okay. njerës, po me këshula, a këmë, a kështë në isa në qantë, a... A merësh me fitness ti, a ushtron fitness? Po. Okej. Okay. E këmë shku në libre, me për ushim mirë, për ushim, se kretë e sa në mirë për protein, a... Për protein, lipid, kretë e sa në mirë për trupen. Ke shkrujt një libër? Po. Në gjuhën franceze? Po, edhe po në franceze, kësmet me përkthejnë Shqip. Do t'a përkthejnë Shqip apo jo? Kësmet. Kësmet, a? Po. Po shqit në... edhe po shqit libërin. Okej. Okay. A ke vendos në tarmen me jetu në Kosovë apo në Francë, tashi? Se dikur... Ales, kom vendos se do t'me këshull që shpekaron biznes me korona, dhe do t'me këshull qdo ditë, bon me i di situatë, a ka mundësi me bo ma shpeta, a me para se me bo diqka me këshull mirë. Mm-hmm. Për shëta... Vlaznit tu, vlaznit që i ki tre vlazen? Po. A kanë në shëshni më shqiptarë? Jo. Nuk merën më shqiptarë heq ata? Nuk është në pyta nuk merë, se së mërë manja me bo shëshni më shqiptarë, aden... Nuk jo mërë menja me bo shëshni më shqiptarë? Po, dhe. E ty a pëthojnë diçka jo? Jo. Ti arrin hiq me vlaznit, arrin moshën me vlaznit apo me shok shqiptar? Me shok. Me shokrin moshën. Unë I po fol se këta janë shok, ama për mu. Për mu janë vlazën. Janë si familjen. E, bravo, bravo. Këtë me të pytë, tashi, se na në Francë ose në Zvicër vuj me marë pashaportën shqiptare. Ti a do me lypë me marë pashaportën shqiptare, ma vunë? Ale, ju ale. Nëse e gjenë havën, për shemë, dhe se nusën e andrave tuja shqiptare, a do me lypë me marë I pashaportë Kosovës? A, nëse po gjetë në nusën e mirë, po e bënë martezë, je, po një moj, po me bo kretë e letat, po me ardë në Francë, ose me bo jetën bashkë. Marë dhe e në Francë? Po. Po ti me shku me jetu atje? Me jetu atje, po me lajmë me bo, adhen gjysë, 6 mujë në Kosovë, 6 mujë në Francë, po, adhen por me këshull biznes, me investu në tokë në Kosovë, e me bo biznes mirë, adhen 6 mujë por me këshull biznes në Francë, 6 mujë por me këshull biznes në Kosovë. Ki plane. Bravo, shumë bukur. Tashi, une du me bo një loj me ty, për me po a e fitën pashaporte në Kosovë sa jo. Tashi, kena me bo një loj, me këshyrë a mundësh me fitu pasaportën e Kosovës. Në qovë se ti këtë loj I gjenë këta personajë që dalin në bimër, në PowerPoint, atëherë na kena me tonë pasaportën e Kosovës. A mundësh mu qënë kam, e hajde këtu të lutëm. Hajde këtu. Hajde këtu. Këtu. Atëherë, ullu marashtu. Atëherë, shikojmë. Kemi me të nxirë disa personajë. Kamera ka për vetëm Noel Tomën. Unë rri këtu. Tashi do t'i nxjerrim disa personazhe këtu në PowerPoint
edhe ta shohim a do I njohesh apo jo. Kush është ky? Është, ollën si e kam marru emën. Hajt. Fal. Ska dërë. Ky është zotri Inderui. Është që kjo miljarder, apo? Miljarder? Po. A vëllaj pare kanë bëllë këta me të kalzu drejten, a mos e di ma është miljarder. A mo emën, a se din? Jo, se I kam marru në fal. E ki harru e... Sali? Sali? Jo, lavë si... Berisha. Sprisha. Nuk e di, kush është kjo tjetëri? Hashim Thaçi. Hashim Thaçi. Bukur. E, kush është ky tjetri? Ramush Aradini. Bravo. Bravo. Kush është ky tjetri? Ja, kjo nuk di. Nuk është Hava. Është Vjosa. Ani, jo nuk di. Nuk e din, Vjosa Osmani. E, kush është ky tjetri? Është një... Miljarder? Po. Po, allan se di, më farë. Kush është? Nuk e din. Jo. Nuk e din. Kujdes se nuk të hapin pasaportën e Kosovës. O, nëse kam pare në Kosovë, ka mundësi më do ketë me bo pasoshtë. Nëse? Nëse kam pare, po më do ketë me bo... Nëse ki pare e blina? Po. E blin me para? Po. Ure! Ta matë shqiptar, ure! Gjera ndodhi vetëm Fol Shqip Show. Kush është kjo tjetëri? A, s'di s'po më... S'di, po ketë njerëze... Nuk e njerë? Jo. Kujdes se mrapa në kime marrë me pare pa shafurëtën në Kosovëse, nëse I gjenim të të apim pa pare. Albin Kurti? Albin Kurti jo, nuk është, kjo është Isa Mustafa. Vazhdojmë me tjetin, kush është? Ajo, është në pyte shtio. Kjo është shtio, a? Këta s'me një heq. Apo duket si milioner, o si miljarder, që është duket që në pamje? Ja, s'mu në shmedit kështu. S'mu në shmedit kështu, me paja pa gjevin. Okej, okay, kjo është Lulzim Basha, kryetari Partisë Demokratike në Shqipëri. Kush është kjo tjetëri? A, jo. A s'ta se një ha? Jo. Mas ja fut kot? Jo. Kjo është maj madhi e vla? E, kjo është një... E kom pun në gazet një herë më doket. Kush është kjo? La, s'mu me kalzu e men se nuk di. Okej, okay, kjo është kryeministri I Shqipëris Edi Rama. Kush është kjo tjetëri? Albin Kurti. Albin Kurti. Bravo. Bukur, kush është kjo tjetëri? Ja, është një... Që kjo miljarder e kjo është një... Ky miljarder po thot, a? Baci Bexhet, po ta din, a? Edhe francez të kanë marrë vesh, Baci Bexhet për ty. Baci Bexhet! Po, se e kam marru. Ha? Se, më një dija mund së... Ka dollë, më së ngut. Ky e ka emrin? Amen. Se ky miljarder është ka aeroplan, ka pare, investon, është burri mirë, në fakt, I na krenor që e kena këtë shqiptar. Është njëri familjar, biznesmen ndërkombëtar I suksesshëm. Po, amon emën, s'po më vjen mendja tash. Ish presidenti I Kosovës për pak kohë. Jo, tash. Po ta thëmë vesh mbi emën gjëja vetë, Pacolli. Jo, më falë, si tash se kom arru. E ki arru, Bexhet Pacolli. Ha. Okej, okay, kush është kjo tjetëri? Kapital ti. Kapital ti, hej! Ta shpete ke gjithë. A dhe mësit se jem shku me po në Kosovë. Ke shku me po në Kosovë, kapital ti. Në Vox, e kom po. Okej, okay, vazhdojmë tash të një pjesë e tjetër e artistave të stradës. Sa I njefë këngtarë të stradës. Ademi ose Toma. Të ne shqiptarë të vlenë një lojë. Si Ademi si Tom, vetëm me kanë burë I mirë, na e respektojmë. Kush është kjo tjetëri? Noizi. Edhe kjo e kom po në Morena në Vushtaj. Po më duket ato fitu pasaportën pa pare. Kush është kjo tjetëri? Muzik. Po më duket e mur pasaportën pa pare. Mos I gjej mora se kanë nevojë për pare me talon pasaportën atje. Kush është kjo tjetri? Dhurat atora. E mur mora pasaportën njëri po më duket. O njerëz. Kush është kjo tjetri? Da final zeqeri. Kuku. E mur mora pasaportën që. Sa pare? A ki niti sa pare për pasaportën në Kosovë me ble? Jo, ha, po për pare hajgora, mon se zdi. Një qera, një qene pazet. 150? Me marë në zez, po më ndoj kësho, për pa... Sti, po man si tash po hajga, man po më doket se në Fransë po kështon qështu, 100-150, në Kosovë po më doket njëtë. Ko ka lirë në Fransë, po vi I marun një pra në kohë qash. Ani, ajtë. Kush është kjo tjetra? Tajna. E morë mëre pasha për të njëri. Tjetri! Meninda Dimi. Tjetri! Rina. E u, më tranove. Tjetri! Roldana. Tjetri! Stabli Fejzullo. Bravo. Tjetri! Elmar Fejzullo, Gjoli Vet.
Më kallë, e! Tjetëri! Ashtë, ashtë tja? Po, tja? Ashtë tja? Oke, tjetëri! Letëri vula. Bravo, ej, bravo! Tjetëri! Ashtë kjo është një prisë oficiale, dinë që ti... O, një di emën, se përkëshu stupësat. Stupësat? Po. Bravo, bravo! Tjetëri! Azet. Azet, bravo! Tjetëri! O, si di. Ashtë një këngëtorë, një di vështë emën një kamaru. Qështë me e ki arru emën që saj këngëtore me e furta në stradë? Jo, si di, nësë po malë më manja. Kështë e mirë, kujte o pak. Kujte o pak. E shumë e famshme. Kjo të kënën me qifteli edhe për dëna trampin. Po, e di, a mund se e kam arru. E ki arru? Po. Kjo është këngëtarja me famë botërore, Linda Morina. Hajnje? Hajde. E fitove pasaportën? A, më do këtë. A kemi morë pasaportën në Kosovës apo Shqipërisë? Cilën e kishe dashtë? Në Kosovë. Pse se kam rritë me shqiptarit Kosovës? E ku ndryshimi shqiptarëve të Kosovës me shqiptarit e Shqipërisë? Në dialekt. Në dialekt? Po, se në Kosovë po folë me dialekt e gjegje edhe në Shqipëni i toskë. Ha, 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 më kallë, me. Okej. A e kom su pak me gramatikë, por me... Se këna pas në... Ale këna në shokë. Më vinga në Shqipëni, po që ata kur po flasë me... Kur po flasë? Po te, se unë i po flasë. Okej. E alë me kjo, me ajë, do të me mësu pak gramatikë se... Se ka 2-3 fjolë po ndryshën me Kosovë. Shamel përbojnë me kjerë, makinë, hape, ose qele, vëllet... Ose për me... Për fjolën... Me po se në Kosovë përthonë na kena, ose në Shqipëni përthonë Na kemi, na kemi, ne kemi. Po ne kemi, po. Na kena, ne kemi. Po, po çata. Po është ndryshimi i dialektit. Po. Në Shqipëri ja e kanë ndonjëherë? Jo, s'kam pas vak se kur jam shku 2 javë gjysmë në Kosovë, edhe kur jam shku se jena shku në restoranta, mi vizitu, me shku në familjen, s'kena dalë kohë. Bu, a do më shku besoj. A ke pa plazhet shqiptare? Detin shqiptare, ke pa se qëfar natyre nga ka falë zoti, nga ka podhurat? Po, e kam po me video dhe jëmë shku, kënë jëmë konë Kosovë, në natyre e pashë. Shumë mirë është. Në malë e kitalë. Po. Kosovë. Po. E cili ushqim tradicional shqiptarë të pëlqenë më shumë ti? Cili ushqim e konsumë më shumë shqiptarë, Tom? O, në përë, mantia. Mantia? Po. Ashtë e në cili pekla me meshe, me jenë fogla. Mantia? Ashtë e me buk Qëtë është? Thuje, thuje, si është? Manti? Manti e janë mushra me... Cibërek. Po, cibërek. Okej, atë e në të mira. Po, e se mi mazë me spes me kretë. Kretë buka në Kosovë për të fshinjë. Po të fshinjë, kretë? Po, kretë. Buka që nga pefshinjë? A, po. Edhe ta? No, në kemë shtirë për buka, në ne për hangë, kretë sa në tavërinën. Flia ki hangë njerë? Po. Po? Atë kanë qitë ekstra kërë në Kosovë? Po. Se në Kosovë, në Shqiptarë, po ta mirë pritë, por buke, por sokë, por kretë, respekt kretë. A i kishtu do kile kërë e konë Kosovë? Jo. E tashi, Tom, Makroni po dënë me nëjë hek vizat një Shqiptarëve. Makroni ka thonë du me i rishtërtu pak, Makroni dhe Evropa. A mo Franca nga ka qitë punë gjithmonë, edhe në hapjën e negociatave, edhe me nga pranu si shtetën Evropë, edhe në qeshtin e vizave. Po thotë, tash edhe me i rishiku edhe njëherë Shengenin. Qa vendimi kjeti për vendimet e Makronit në raport me Balkanin? Qa kishe mujtë mi thonë Makronit në gjuën franceze, kushan vërë shafon, për njërën mi kalzu për shqiptartë, në gjuën tënde. Amo, në gjuën tënde, ma thuj shqipjera mu pasaj... Me njën tëmë, por qysh është kjo për ju? Amo, kjo është politikan, mas pare. Mas pare kjo është këpëmënën me bankë. Mas pare kjo pëmënën për pare. Për pare? Për pare, se kjo ka pënu me bankë. Makroni, po më ndonë për parë? Makron, makron. Edhe dyta është politikan. Se kjo po këshu për interes të vetë, normal. Normal është për një situatë e këti. A mund për na popur, nuk është normal. Edhe kjo për këshu interes. Nëse ka mundësi me shtinë Kosovë, Shqipëni, Shengen, nëse përboj, po vendos me bo, se vesh për interes të vetë. Nuk është për një asin ashtë ta kanë nevoj, ose për me një mu. Kjo është? A ka mundësi në gjuhën franceze me ju drejtu ti Makronit?
Se na këshyrë, makroni na këshyrë rregullisht, çdo shtunë para televizorit e kema. Makron s'po këshyrë. Po, neve na këshyrë Makron, mas na ofendot lutna. Po, Makron na këshyrë neve, e qyrë, na këshyrë Donald Trump, bez para këshyrë Makroni. A ka mundësi në gjuhën franceze mi thonë qështu? Hej Makron, une e njofë shqiptarët nga afër personalisht, kam shkuar në shtëpitë e tyre, kam jetuar me shqiptar, po jetoj me shqiptar, e di se çfarë njerëzish janë, çfarë mikpritje kanë, edhe të lutem toleroj më shumë në raport me vizat, në raport me negociatat për t'i pranuar në Bashkimin Evropian. A mundesh më thon Macronit po francisht? Monsieur Macron, je sais que vous regardez cette émission et je tiens à dire que par rapport au peuple albanais, ce sont des gens très bien et qu'il faut leur donner le passeport et le visa, car c'est des gens qui méritent notre aide, comme n'importe quel pays de ce monde. Bravo. Shumë bukur, m'vjen mirë, Tom, që ishen Fol Shqip Show. Shumë knerësi për neve. Une ne do të flojmë përsëri, edhe përsëri, edhe përsëri. Ti kemë kohën pjesë e jona. Po, faleminderit. Po, sa herë të thirrim na në telefon, ti kemë ardhur në emision. Nëse ke mundësi më ardhë, on e po vi. Nëse ke mundësi më ardhë, nuk je larg me Zvicër, nuk je. Nuk jam larg, nuk është ne pitom me larg, zëdin me punë, me bojë respektoj. E nëse ju keni ftuar apet, ju po më ftoni apet, unë po shkoj me bo këtë sa në punë me ardhë apet. Bukur. Atëherë, a mundesh me dhoni një mesazh për shqiptarët në këtë botë? Çka kishte pas qeft me thon shqiptarëve? Po falenderoj më sipale, po çysh më prit mos afera, çysh jeni respekta, mas prez ju s'keni këshur që sheni me kultura me origina veç njerëz edhe vazhdojnë me qësi rrugë. A mos nuk di me thonë që tërshka, si s'pëm vjen që tërshka. Ne të urojmë shumë sukses dhe ty një jetën tënde, inshallah e gjenë haven, inshallah e gjenë nusën shqiptare, e kaloni një jetë lumë dhe zbashku, a ma ma e fjallën ditë shka. Fjallën, du më më premtu. Premis, që që thëmë më premtu, Francis? Me po, edhe me prometë. Ja, prometë më. Kur ta gjesh haven, më ardhë në emision edhe mu feju shtu me i futu nozat në gjeshë që tu në emision. Po, amon... Edhe e bojmë këtu me familje, me krejt e bojmë një fejes të në emision. Pse jo, amon, on e di se për kulturë shqiptare, s'peshtin u nozë në gjeshë, se vesh me bo... Vesh jo, vesh me bo për hajë, mas po... Jo, jo, dhe u nozë në gjeshë. Po, di, se tragjit është për hajë, amon, po moj me bo me ardhë, jo se... E kam një nusën, për ardhe pëse jo me bo... Ta shi ti luftën njën tonë, na po luftojmë njën tjetër, pa shanonën, pa ta gjeti nusës, këna me lonë në botë. Kjo është 100% e sigurët, pa të martu s'këna me lonë të umë. Falem djetë. Shumë falem djetë për teje. E të në te, shumë jo keni suksese, ma shumë e ma të mirë si sëtë. Falem djetë shumë që ishë në Fol Shqip Show, merë si buhu. Po. Të përcjeli me Duart Rokitin dhe Vigap nga Fol Shqip Show.